Instituti i Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore të Shqiptarëve, i cili sot shënoi 10 vjetorin, ishte themeluar me vendim të qeverisë së Maqedonisë të datës 2 mars 2007, me statusin e institucionit publik shkencor. Nismëtar dhe hartuesi elaboratit për themelimin e institutit ka qenë shkrimtari i mirënjohur Xhabir Ahmeti. Në ecurinë e profilizimit të vet, instituti është sfiduar nga rrethanat shoqërore e politike të kohës dhe nga faktorë të tjerë, por sipas drejtorit të këtij instituti, Skënder Asani, në shënimin e përvjetorit të 10 ai vazhdon të jep frutat e tij, duke e arsyetuar misionin e themelimit. Dhe kërkesat e kahershme, vizionare të intelektualëve shqiptar, të vetëdijshëm për të pasur një institut shkencor në Shkup, u rrëmbullakua pikrisht me themelimin e Institutit të Trashëgimisë Shpirtërore e Kulturore të Shqiptarëve. Kjo iniciativë veçmë ishte pjekur për të realizuar, për shkak se ndër vite shumë intelektual të shuar nëpërmjet shkrimeve të tyre e arsyetonin themelimin e një institucioni të mirëfillt shkencor, i cili do të përkujdese për gjuhën, letërsinë, historinë, kulturën, folklorin, etnologjinë dhe nëpërmjet punës kërkimore shkencore të institucionalizoj e konservoj trashëgiminë e pasur shpirtërore dhe kulturore të shqiptarëve në këto treva. Puna e Institutit të Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore të Shqiptarëve është organizuar në disa sektor, kurse për veprimtarinë 10 vjeçare botuese e hulumtuese, foli sekretari shkencor i këtij institucioni, Sefer Tahiri. Më 17 janar të vitit 2008, Instituti organizoi Akademi Solemne me rastin e shënimit të vitit jubilar të vdekjes së Skënderbeut. Më 10 qershor të vitit 2008 u mbajt Akademi Solemne për shënimin e 130 vjetorit të themelimit të lidhjes së Prizrenit. Vepra e parë shkencore që u botua nga instituti ynë është ajo me titull Gjuha e Romanit Lumi i Vdekur i Jakov Xhoxës nga doktor Bukurie Mustafa që në institut mban titullin Bashkëpunëtore e Lartë Shkencore e Institutit. I pranishëm në këtë solemnitet ishte edhe zëvendës ministri i Arsimit dhe Shkencës, Arber Ademi, i cili u përqendrua në disa aspekte të zhvillimit të këtij institucioni shkencor. Më lejoni që fillimisht të shpreh urimet e mia më të sinqerta për 10 vjetorin e punës së Institutit të Trashëgimisë Shpirtërore e Kulturore të Shqiptarëve në Shkup, si institucion kredibil i etabluar në mesin e institucioneve të kësaj fushe edhe në rrafsh mbarkombëtar. Prandaj jam i lumtur që pikrisht në ditët e para të mia si zëvendës ministër i Arsimit dhe Shkencës së Republikës së Maqedonisë të marr pjesë në këtë eveniment të rëndësishëm për shkencën dhe kulturën shqiptare. Ndërkaq punën 10 vjeçare të këtij instituti e përgëzoi edhe ambasadori i Republikës së Shqipërisë në Shkup, Fatos Reka. Për bashkëpunim afatgjate të frytshëm me Institutin e Trashëgimisë Shpirtërore e Kulturore të Shqiptarëve, me mirënjohje u nderua profesori Avzi Mustafa, i cili ishte edhe antar i Këshillit të Jashtëm të Institutit.